Për të patur një përditësim të informacionit nga Shkodra, ne kemi gazetarën tonë Merisa Gjoni, në lidhje drejt për drejt, e cila do të ketë mundësi të na përcjellë informacionet më të fundit se takon situatës. Merisa, përshëndetje, fjala është për ty. Situata vijnë që tjetë shqetësuese sa i takon veçanërisht zonës së në Shkodrë, se cila në zonën e Obotit akoma është e paqarkullueshme për mjetet e tonazhit të ulët me përjashtim të mjeteve të ushtrisë. Janë 2 mjete të ushtrisë të cilët tashmë janë të dislokuara në hyrje të këtij fshati dhe bëjnë të mundur transportimin e banorëve për në pjesë të tjera, jo vetëm të zonës, por nga ana tjetër edhe në lidhen mes qytetit të Shkodrës. Po ashtu problem vijnë që të mbetet të shkëputja e energjisë elektrike në njësitë administrative edhe në zonat të cilat janë të përmbytura. Ndërsa zonat e thella malore, problematikat më të mëdha vijnë që të kenë me rënjen e dëborës, bëjnë me dije se punonjësit e RSH po bëjnë të mundur zhbllokimin e rrugës së Thethit, e cila është e bllokuar për shkak të rënjes urtëheqjeve që një natë më parë në zonën e tuneleve në qafthore. Ndërsa është bllokuar është rruga e Vërmoshit, Lepush Vërmosh, ku aty kanë rënë mbi 15 cm dëbor, por që rruga vijnë që tjetë qarkullueshme nga të gjitha llojet e automjeteve. Ndërkohë që në zonën e në Shkodrës, flasu për obliken dhe Obotin, njëri nga ujësjellësit është jashtë funksionit, që do të thotë se banorët vijnë që të ketë vështirësi edhe në pjesën e furnizimit të ujit të pishëm. Nga ana e tij, ujësjellës kanalizim e Shkodrë bën me dije se ka bërë shpërndarjen e bidonëve me ujë për banorët e kësaj zone. Ndihmë sigurisht që kërkohet nga ana e Agjencisë Mbrojtjes Civile. Një ditë më parë, në fakt në orët e mbrëmjes, ishte edhe mbledhja e shtabit të emergjencave në prefekturë, ku bëmë dije se Agjencia Mbrojtjes Civile do të jetë në mbrojtje dhe do t'ju vijë në ndihmë edhe me fonde, por nga ana tjetër edhe me gatishmëri të gjithë banorëve të zonës së nën Shkodrës. Gjithashtu, në njësinë administrative Rrethina ka patur rreshtje dherash, gjë që kanë çuar edhe një rrezikshmëri të madhe në urën që lidh fshatin Bardha i Bleran me gjithë pjesën tjetër të këtyre zonave. Janë rreth 5000 banorë të cilët qarkullojnë në këtë urë, e cila rrezikon shëmbjen. Dhe që prefektja së bashku me emergjencat civile ndodhet aty dhe po bën të mundur sistemimin, le të themi, provizor në mënyrë që të mos ketë rrezikshmëri për kalimtarët dhe automjetet të cilët qarkullojnë mbi këtë urë. E tillë është situata të paktën në momentet që flasim, nga natyra shkarkimet janë ulur thuajse në kuotat minimale, duke bërë të mundur që situata të mbetet e njëjtë, pra që të mos ketë agravim të saj sa i takon shtrirjes së hartës së përmbytjeve. Jemi ende në 1100 hektar të përmbytur, sipas raportimeve që Bashkia e Shkodrës ka bërë vetëm disa minuta më parë. Merisa, falenderoj për raportimin, të shpresojmë që fundjava me përkesimin e motit të mos ta rëndoj situatën, të mund të merren masat në kohë. Falenderoj shumë për raportimin, vim të mbar të ditës.